الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم است janë dy emna të Allahut fuqiplot që rrjedhin prej të njëjtës rraje, prej të njëjtës bazë. Është fjala prej rahmetit, mëshirës, po megjithatë kanë dallim. Ar-Rahman është emër me të cilin Allahu i madhruar përshkruhet si i cilësuari me mëshirë, por në mënyrë të pakufishme. I gjithëmëshirshëm i themi ne, se di kjo fjalë, ky përkthim sa është adekuat, po është mirë me u përpjek me e kuptua dhe me e përjetu. I gjithëmëshirshëm do më thonë që kërkush nuk jetë në asnjë mënyrë pa përfitu prej mëshirës së tij. Do më thonë mëshira e tij është gjithëpërfshirëse dhe vetëm ai që është i këtill mundet me u quajt Rahman. Do më thonë vetëm ai mëshira e cilit është gjithëpërfshirëse, veç ai meriton me u quajt Rahman. E kush është i këtill? Vetëm Allahu, askush tjetër. Vetëm Allahu është Rahman. Askush tjetër përveç Allahut nuk ka mundësi me kon, me kon Rahman. Për këtë arsye tash, nëse dalim te emërtimi i njerëzve me Rahman ose Rahim. Rahim, edhe ai është emër për emrave të Allahut, po hahet diqysh me e pas edhe njeriu. Ani pse s'ka dyshim që është ma mirë gjithmonë të emrat e Allahut, kërë e mërtojmë njerion, mi a qitë për para Abdullah. Shkan mi thonë njerit Allah, mi a në gjitë emni. Njëta gjo është me Rahman. Zbon mi a në gjitë emni njerit Rahman. Duhet Abdurrahman. Ma dje, nëse t'i ku i shkon mendja për dikon të vetin që i ka amin qëto se fatkesisht të në shqiptar ka që si emna, nëse shkon me një me pyt, në qast a i rifi le të ndranë dhe le t'ja bon vetit Abdurrahman. Ani pse nëj baba, nëj babgjysh, dikur ja kalon atëherë, s'ka dit, le t'ja bon vetit, që i kemin, Abdurrahman le t'thot, jo Rahman. Se Rahman veç Allahu, asë kusht tjetër s'munët me kanë. Rahim munët njeri me kanë. Pra arsye se është mëshire kufizume. Prap nuk o si mëshire Allahot, po munët njeri me kanë, Allahu e ka përshkru pejgamberin e vetë, bil mu'minine, Raufur Rahim. Për besimtarët është i ndihshëm edhe është i mëshirshëm. Po mua ka njëri me kon Rahim, po Rahman nuk mundet absolutisht njëri me kon, se Rahman është vetëm Allahu fuqiplot, edhe nuk mundet dikush tjetër me kon. Për këtë arsye është shumë i veçantë emni Rahman, saqë ka ardhur në Kur'an një lidhje mes emnit Allah edhe Rahman. Do thonë që lidhje e cila nuk ka ardhur te emnat tjerë. Allahu i madhruar thot qul ed'u Allaha aw ed'u Ar-Rahman ayyama tad'u falahu al-asma'ul husna. Fathirni Allahun, do thon luteni ose luteni Ar-Rahmanin, cilin do sta lutni ati i takojn emrat e bukur. Tash emrat e bukur janë ata të tjerë. A Allahu dhe Ar-Rahman janë emra shumë të përvetshëm për Allahun fuqiplot. Gjithashtu Allahu e ka quajt veten Ar-Rahman në Kur'an. Po i dha kile lohu më sgjudu li Rahmani, kalu e me Rahman. Kur u tha atyne, është fjala për mushrikët, binin sejtë për Rahmanin, ata thanë, qka është Rahmani? Qka është Rahmani? Dhe më thonë, e kanë kontestu, jo emrin edhe kuptimin e ti, e kanë kontestu qenjen, autoritetin edhe zëtsin e Allahut fuqiplot. Gjithashtu ka ardhë dhe në hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e habbul esmai ilallahi, Abdullah wa Abdurrahman. Emrat më të dashur tek Allahu janë Abdullah edhe Abdurrahman. Edhe Abdurrahim është emër i mirë, edhe Abdulaziz është emër i mirë, edhe cilin do emër të Allahut që ta paramendojmë, këta të jenë emnat mirë, po pikton këtyne Abdullah edhe Abdurrahman janë matë mirë. Pse? Për arsye se me emrin Abd, do thonë kur themi Abd, Rab, e tash sa ma shumë e madhërojmë Allahun fuqiplotë, ti që e shprej atë madhërim, aq ma rob i ti bohës. Edhe për këtë arsye është emri i bukur edhe i dashur të Allahu. A për kuptoni? Për shembull, emri i dashur të Allahu është sigurisht me thonë, mi janë gjithë dikujt emrin, abid, adhurus, shumë në regull, shumë mirë, shumë me kuptim. A mu Abdull, nuk është ma i mirë se Abdullah, nuk është ma i mirë se Abdurrahman. Për çfarë arsye? Se me Allah edhe Rahman e pranojmë zëtsina Allahot në njërë shumë të veçantë, edhe për këtë arsye, a i robrim pastaj bëhet shumë
shumë cilësor. Sikur, sikur veprimet e ndryshme që i bojmë na, e që me gjithat e ka ndalim njona prej tjetrat. Në kurrim në kijam, namaz, shprehim, adhurim dhe Allah të fuqiplot, pa dushim. Po kur bim në ruku, edhe aty, po në sejzden, sejzden vë është kulminacioni i adhurimit edhe për që ata mas afërti, është njëri dhe me Allah të fuqiplot kur është në sejzden. Rahim, emër, do të thonë, Rahman është ai mëshira e cilit është gjithë përfshirëse, Rahim është ai mëshira e cilit me gjithë atë ka kufizim. I kemi këtu pra, në basë të në dy emnave të Allahut fuqiplot, i kemi dy aplikime të mëshirës, jo dy mëshira, jo dy loj mëshira, dy aplikime të mëshirës. E kemi atë aplikimin e përzjethshëm, që vjen shprehje emri Ar-Rahman me kuptimin e vetë, që realisht nuk ka krijes, nuk ka krijes, që nuk ka përfitua dhe nuk përfiton prej mëshirës e Allahut fuqiplot. Njerëzit të gjithë, pa përjashtim, edhe të mirë, edhe të këqijt, edhe besimtarët, edhe jo besimtarët, këtë përfitojnë prej mëshirës së Allahut. Krijesat të gjitha, pra jo vetëm njerëzit, por edhe krijesat tjera me radhë, edhe në përgjithësi, domethënë, rahmanllëkut të Allahut fuqiplot, kësaj gjithë mëshire, kësaj mëshire absolute, padyshim që ja shohin hajrin të gjithë. Rahim është më i veçantë. Është më e veçantë, është një aplikim më i kufizuar që Allahu pastaj mëshirën e vet në një formë të caktuar me jep jo të gjithëve tash në këtë rast, por ja jep disave. Për shembull, udhëzimi në rrugën e drejtë është rahmeti Allahut gjithsesi, po nuk e përjetojnë të tan. Ani pse si ofertë Allahu këtë njerëzve ja u ka bë, po si mundsi nuk ja u ka mundsuar të gjithëve. Dhe në këtë rast e përjetojnë besimtarët. Në botën tjetër, kështu thonë dietarët, veç Rahim do të vjen shprehje për arsye se Allahu në dunja u konë Rahman për të gjithë, ja u ka dhonë mundësi të gjithë me përfitu për i mëshirës ti, e disa në dunja pastaj kanë refuzu, e për këtë arsye vjen pastaj mëshira e ti në botën e përtejme, që të përjetojnë ose të përfitojnë prej saj, vetëm ata të cilët kanë pranu që realisht Allahu të jetë Zoti i tyre, edhe në këtë rast Allahu i mëshiron ata në mënyrë të veçantë. Dhe thonë se Rahim mbi të gjitha vjen shprehje në botën tjetër kur Allahu do t'i mëshirojë prej njerëzve, është fjala vetëm besimtarët.